Ndërtimi i portit tregtar të Durrësit në Porto Romano duket se është fokusi kryesor i qeverisë, ku këtë të mërkurë është realizuar një prezantim shpjegues me përfaqësues të një numri të madh kompanish dhe institucionesh financiare ndërkombëtare të interesuara për ndërtimin e kësaj vepre. Kompania Royal Asconic, e cila po punon intensivisht dhe ne jemi shumë mirë njohës për këtë, natyrisht që të jemi të qartë nuk po punojnë falas, por hiri i vërtetës do të thuhet që në fund të ditës e meritojnë atë që marrin. Rama u shpreh gjatë prezantimit se qëllimi kryesor i këtij projekti është të arrijë rezultate të kënaqshme për shqiptarët dhe që kjo të jetë një arsye që ata të kthehen në vendin e tyre me më shumë siguri. Jemi të vetëdijshëm që për ta bërë Shqipërinë vendin që meritojnë fëmijët tanë, kemi nevojë për partner të duhur, për partner me eksperiencë, për partner që në vendet e tyre kanë treguar se çfarë janë zot bëjnë dhe ju jeni të gjithë të tillë. Kreu ekzekutivit u shpreh se edhe pse një kompani do të shpallet fituese, rezultatet e arritura do të bëjnë që të ketë kërkesa të shtuara nga projektues ndërkombëtar për të investuar në Shqipëri.